Për vendim, qikojmë se qëfar thonë pra avokatët e Maltezit për dhe Bektashit. Nuk ka qëndrimi juaj në lidhje me këto akuza? Atëre, qëndrimi jonë në raport me akuzat e atribuara, në rrasin e Jamarber Maltezit, është një qëndrim mohues, të e theme bindje, jo kemi parë aparaq sa mundën falshikujt e depozituar në anë e prokurorisë në gjykat, dhe të akuzosh dikë sepse është një trashëgimtar i likshëm i një familje të mirënjohur tiranase, si që familja Begeja, dhe se ka lidhur marrëdhënie kontraktore me një trashëgimtar tjetër të një familje tjetër tiranase, shumë e guximshme. Po themi këtu standardi i provueshmërisë është shumë i ulët, dhe me këto, po themi, aludime tu në këtë vend, po themi, po të cënohet parimi sigurisë juridike. Faleminderit. Ishte avokati i Jamarber Maltezit, Zoti Skënderi, i cili dha mesazhin e tij pra pas vendimit të gjykatës, e cila në fakt pasi u tërhoq la vendimin e masës arrest me burg për Jamarber Maltezin.